Florian Marku do të ngjitet sot në ring për një duel me britanikun Curtis Kongo. Sfida do të transmetohet direkt në televizionin Clan Plus në një event që nis prej orës 19:00. With 13 wins. Florian Marku do të përballet sot në mbrëmje në një duel për 10 raundesh me britanikun Chris Kongo, një eveniment që do të transmetohet direkt në Clan Plus. Boksiri shqiptar kthehet në ring për herë të parë prej dy shtatorit të vitit të kaluar. Sfida mes tyre nisi që në momentet e peshimit, ku për t'i ndarë ndërhyjnë forcat e sigurisë. Florian Marku dha mesazhin e tij para përballjes që do të mbahet në Londër, ku nuk do të mungojë mbështetja e tifozëve shqiptar. Të gjithë ata kundërshtar të cilët nuk më respektojnë, do ta paguajnë. Ky dialog do të dridhet në ring, pasi është një frikacak. Do t'ja tregoj unë kush jam. Ky do të jetë dueli i 15 në ringun profesionist për Florian Markun, ku nuk njeh ende humbje. Sfida mes Markut dhe Kongos do të jetë pjesë e një eventi që do të nisë prej orës 19:00.